Janë bërë 2 javë prej kur ky autobus u sulmua në Glogjan. Atentatori ende nuk është kapur, edhe pse thashëthëmët janë të vazhdueshme për të. Kjo sipas policisë së Kosovës ishte vrasja 12 e rënd për këtë vit nga 19 në total. Por viti 2020 ishte edhe më i keq sa i përket numrave. 27 vrasje ndodhen në vitin e kaluar. Ndërkohë në vitin 2019 u kryen 20 vrasje. Në vitin 2018 ndodhen 34 vrasje. Në vitin 2017 kishëm 24 vrasje e në vitin 2016 gjithsej 30 vrasje. Por kapja e këtyre personave të cilët i kanë kryer këto krime nuk është arritur në të gjitha rastet. Madje sipas Gzim Shalës nga Instituti i Kosovës për Drejtësi, në çdo të tretën vrasje nuk arrihet të kapë dorasi. Në Republikën e Kosovës do thotë statistikat janë pak sa shqetësuese për arsye se mesatarisht pothuajse çdo e treta vrasje që ka ndodhur në Kosovë që nga pas lufta ende nuk është zbuluar dhe që kjo në fakt paraqet një statistik bukur alarmante. Por cila do të ishte zgjidhja sipas tij për këto çështje? Bashkëpunimi juridik ndërkombëtar dhe format të tjera të ngjashme duhet që të avancojë në policinë e Kosovës në mënyrë që secili rast të ketë mundësi që të hetohet në shumë dimensione dhe jo që ndoshta të ketë një rast më i komplikuar të mbetet i pasbordhë. E krijimi një departamenti të veçantë që do të merrej vetëm me këtë rast thuhet se është i nevojshëm nga avokati Arber Jashari. Për themelimin e ndonjë departamenti special i cili do të merrej vetëm me vrasjet, e kam fjalën për këto vrasjet enigmatike, sepse kemi të bëjmë edhe me vrasje ordinere, ku njerëz të pasojë zanka ose si pasojë do një problemi ditor. Por Jashari vënë pa edhe një fakt tjetër. Ai thotë se vrasjet e pasgjidhura kryesisht janë kryer në të njëjtën formë. E kjo si pas ti, hedh dyshime se këto edhe mund të jenë të porositura. Kemi të bëjmë me vrasje kove të fundit, me vrasje enigmatike, cilat janë, si thash, shumë mirë të planifikune, që ku kryrësit janë shumë njerëz gjakftoft, janë njerëz profesionist, janë njerëz cilat e njohin shumë mirë edhe ligjin, e njohin edhe mirë organizimin e policisë, e njohin edhe mirë edhe veprimet e policisë. Ashtu si Shala, edhe Jashari thonë se përveç policisë duhet të ketë edhe punë më të mirë nga ana e prokurorisë dhe gjykatave.